do të vendosë nëse Shqipërisë do t'i hapen apo jo negociatat për antarësim. Fatkeqësisht, çdo media serioze, ndërkombëtare, së fundmi edhe Reuters, EU Observer, Euroactive, kanë të njëjtin motiv kur citojnë zyrtar të lartë europian që refuzojnë nisjen e bisedime me vendin tonë. Shqipëria është një problem i madh dhe nuk është as pak premtuese. Për fat të keq, janë vendet më me ndikim sot në Bashkimin Evropian ato që kundërshtojnë hapjen e negociatave për Shqipërinë, për faktin e vetëm se Shqipëria drejtohet nga një qeveri dhe nga një kryeministër që njihet në gjithë Europën si kryeministri më i korruptuar që ka blerë pushtetin në pakt me krimin e organizuar. Përgjimet e publikuara pak ditë më parë në gazetën gjermane Bild, me qarkullimin më të madh në Europë, provuan si plotësisht të vërtetë çdo denoncim të Partisë Demokratike se Edi Rama nuk ka vullnet për të bërë zgjedhje të lira dhe të ndershme, se Edi Rama për pushtetin dhe pasurinë e tij personale bën pakt edhe me djallin. Në përgjimet e gazetës gjermane Bild, gjenden arsyet se pse Europa refuzon të pranoj në familjen e vetë një vënd ku bandat dhe krimi organizuar janë zotër të partisë në pushtet, Partisë Socialiste, ku blerjan e votave dhe kërcënojnë kundërshtarët politik për llogari të kryeministrit Edi Rama. Por i sjedhim edhe njëherë në vëmendjen e publikut përgjimet e publikuara nga e përditshmja gjermane Bild, përgjime të cilat po e detyrojnë Edi Ramën të sajoj çdo marrëzi për të larguar vëmendjen prej të vërtetës. Edi Rama ka bler pushtet me krimin, ai është kryeministër ilegjitim dhe do duhet largohet me sa më pak kosto për vendin. Edhe kush ka hyrë në punë, edhe kush ka qenë, i kam datë gjithë kohën, tëtë. I kam shumë në kompjutës për nume. Okej, dhe mi qesë është me i fjallë se edhe të rrëshët, a më kuptan? Pa tjetër, për në telefonë e shëtë. Okej. Njësët. Një, e va natën, një, në fa të... Që thu më punë, në fa të... Pa, e va natën, një, një, ashtë. Ado, Emma, si e kërtar, si ke qeni? Mirë, fërë, jam akoma këte, sa kemi marru më pa ham drek. Mirë po, a di sot morë? Po? Ne asa kemi një takim, në orën 10 në gjesit. Ale? Po, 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 të gjesit, po, po, po? Si, Gjush, i Liri, Maj Liri dhe dhe ju, e të pimi kafe nesër, për ndurës, në orën 10, pa ne të ka morë sot me gjesit. Ate, ate, në orën 10 du të ishë dhe 5 minute, ke parë të kutu se ka drek Niko Bespava, ishë futbolisti jonë, që jakë tjera. Kam ceremonin për atë kulturës, të parujmë atje. Do dakojmë një kafe, do si të përgjitin që t'jemi nesë që më kërton pa me arjmë, se erdo sot ato, po diskutoshim ishte dhe Juli. Shku që e kërton dhe që është dhe i edhe që t'jeshe dhe ti, se normal, po si ishe ti, a më kërton. Ti ti, pa me arjmë, ma ti e kërton të durës, rri pa me arjmë, të dujem edhe ceremoni atje dhe rri pa me arjmë. Mirë, pa mirë, më falem dhe. Ha, qarë pa. Se do? Se shumë e? Mirë, se do? Shkime? Mirë, mirë. Sa mohët? Se jetë mirë, të të... A, shumë. Se po, mirë e në. Isha Allah. Mirë më kanë në vëllajt mua për shqe, ma e kam firë gjoha, një gjoha akoma. Për ku?
E kam bo një firë, një firë e një gjo, majt apo ja? Jo më, a i për që të person të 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 edhe përse të takon dhe edhe përse do dhe gjushin për të takon së punë punë sotë si sotë të të herë si nga anë a punët edhe do tani të takon dhe të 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 okej, okej mirë, mirë, unë po përse e fjallë nesër, nesër pas nesër do tani a mua, së tani unë që a kam me ne me i fjallë e kjena në gjepë si në tani a ku tani bëjta? Sa, sa e, për nëmë përpërësën, për në thamë, unë njështë të petë, isha për Altonia, të Altonin e vone, si shë ashtë të otë, rrje dhe në të gjimojë të gjithë Altonin, Arbanës. Altonin e Arbanës, ta, edhe, një. Unë jam duke punu këtu, me i fjallë këllë në gjehinë, njërës, me i fjallë, nuk kam dalë njërën pazarë, po jam të taku njërës, qëta njëri që jam të gjeja shumë. Okej. E kam shumë, dhe tjene shumë të nga rruga dhe ka një sipër që duhet nga shumë me një shumë dhe të të jave një rria që me zerë që dhe i vetë të habitët dhe i telefon ljudit më të shumë të shumë në t'i kave që të puna ku të shumë mire për arzove ha? Mire ti t'i mu me një ljudit po e kam a mire ja ja se i bëj vetë po me ra mire A, dhe pa që është mirë. Qa të kërë asë? E përdu, të shohë, të përnë, të këllore. Mirë, të këllore, të këllore. Mirë, të këllore, të këllore. Mirë, të këllore. A, më mirë, të bëjë në bëjë më bëjë më shumë, të këllore. E, të këllore, të këllore. Urdo. A, një fa të ti nukë të drehtore në dire? E, një fa në bëjë në dyshe. Ora, të onë, ja të onë dyshin këtë dursi, që është këtë dursi të onë? Ato Sela, i bashkit, po e njëmë. A, i bashkit, i bashkit e sëshi, a ku te? Ja, ja, i dursit, i vëngjushit. Po s'ka qenë të i vëngjushit, sa është atje me atin e vëtë, që ka me e vahë e vëtë dursi që në sujë që ke shkurti të i vëtë që e vëmë temë, sot ka 5 miliona më. Në po, po, zhvi, se nuk o vëngjushit këtu. Se mund ka njështë, po e ka të ditë, po të amon telefon këtë kush. Ore ka shku në fermë sukësit, ka shku të vojë qëpër. Po nuk është kush e pjo me odin Svitsëra, më kuptër, a s'ka më që me ashtu. Në të vërë të shtetë. E po ka në jemë konkret, ki në jemë, apo ja? Kujt konkret? Do me thonë kujt i ka fronë, që të sëmë në gjithë. Ore i ke vërë, fuj, i ke vërë ati e fermë, fuj, i ke bërë kapim, fuj, edhe këta i qëpër, më së vej qëpër, fuj. E, të bërë ka bërë fujë, ojë, ojë, pisë tujë. E, të bërë në mërë vetë i telefon. Po, e, mërë në mërë, po, e, mërë vetë i pare javë të mërë. E? E? Ado? E, mërë vetë i mërë të pare javë. U nuk e dirë, ma, kush, si qështë e? E, mërë që se, unë ishe ki nukë për të, edhe unë dërinë për të shurë, këpëm? E, të gëmë. Në t'i po ma lemoj që i këtë fuj ke po kapim fuj që ke shkuat të në fermë fuj që nuk kanë vëngjushin në sot me e diramën në zvitër në unë s'kam ku ashtu në banë të ashti a t'ka zë gjumi bravo dha se këta ku ramën dhe keni netë që jeni këtaq ha? Qa bërë? Qa bërë? Një, një ka i hebaj? Jo Allah si duja zetë u po i këta një për në ishëm të ata atë quna dhe të dalë ja fatë është që të t'valeni që më vëndë, që jam këtu me quatë unë. Ku jeti? Te i pëtega të pëjtë halin, halin të vitë të pëjtë të drejtoja për. Ka janë të halat, janë atyre për. Po, va falë është këtu me mu direkt dhe për drejtë, kam këtu live, për balë, për volin, për në gjëmës. E për një takojnë në turës atë? Jo, të takojnë atje, e kemi lo rajin atje, vaj, marojnë. Të takojnë atje ka drega, se zbëllë. Po bezi malin se po shkoj ke bashkia baje, po apet vaj të mi pëtega. Hajde du fort baje. Po dhe se zhore? Hege. Sire. Kjem dhe. Apo mje. Je vuku, kur të të da e të votën, të shi nuk e je fa telefonin. Oooo, shqevi. A një hegi. A, e të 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 të
rrapsha dhe që. Të ka morë për votën e din vetë me i fjallë. Dhe i gjithë i shpia. A, që ta kesh me fjallë që mos i fushin njërë dhe o gëmë duka, mos i fushin njërë dhe o gëmë duka, mos i fushin njërë dhe o gëmë duka. Jo, jem, ne jena për për sënë për e lije natin. E për i, unë për sënë, e, mor për shdo kjo. Rapsh, palim e, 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 Një dhe dhe me dhe, me, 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 o me ju gjemë për herë. Pa në shumë, kërë, e dhe në deshe me për në rëshin e vlajnë të atë me jajnë. Me jajnë? A. E mi, sa mund? Ta, deshe me për në rëshin me jajnë, ba dhe të fali me gufto vërëti me gjelë se kafe është. Rëmë shumë për në, kur një kërë që të pishim i kafe? Kur që si, kur dush me si? Kur shpi jam. Mirë, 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 mirë. Shqiptarët janë dëshmitarë se këto përgjimet, lishmet prokurorisë të publikuara nga gazeta gjermane Bild nuk janë një rast i shkëputur. Disa muaj më parë, investigimi i zërit Amerikës parlajmëroi shqiptarët se sa i thellë ishte gropa e krimit dhe korrupsionit në cilën ishte futur Edi Rama, duke tërhequr me vete edhe Shqipërinë. Përgjimet e publikuara nga zëri Amerikës, edhe ato, pjesë e dosjes 339, tregojnë se Edi Rama kontrollon gjithçka, nga rezultati i zgjedhjeve në bashkëpunim me bandat, deri tek emërimi i policëve të burgjeve. Nuk ka sot asnjë shqiptar apo mik të Shqipërisë që nuk e di se Edi Rama është arkitekti i vjedhjes së zgjedhjeve në Shqipëri në përmjet paktit të ti me krimin organizuar. Nuk ka sot asnjë dyshim se Edi Rama, si përgjegjës kryesor i krizës politike, kushtetuese, i krizës ekonomike dhe sociale në vend, si përgjegjës për mbylljen e derës e Europës dhe si rrezik më i madh për rikthimin e vizave për qytetarët shqiptar, duhet të largohet. Largimi Edi Ramës si standard minimal europian i një kryeministri të kapur në flagrancë, në bashkëpunim me krimin organizuar dhe oligarkin, duke vjedhur zgjedhjet, taksat dhe pasurit publike të shqiptarve, është hapi i vetëm që i hap rrugë një zgjedhje politike sipas standardeve demokratike perëndimore, krijimit një qeverie tranzitore për t'i garantuar vendit zgjedhje të lira dhe të ndershme. Për këtë qëllim, qytetarët do të bashkohen të premten e ardhshme në 21 qeshor, si kur më parë në histori, për t'i treguar botës mbarë vendosmërin e palëkundur, se ne, qytetarët shqiptar, nuk heqim dorë nga aspirata për t'a bërë Shqiprin si gjithë Europa. Asnjë hap pas, boll më me Shqiprin që duan, Edi Rama, një grush pushtetarës të korruptuar në palcë, një grush kriminelës dhe oligarkës grabiqarë. Tani është koha për Shqiprin e gjithë shqiptarëve. Faleminderit.